I vuni dhe me. Tjera. Po mos e keq informoj yllin për për pozita. Me futën dhe. Daj, të sa vonë kena ra, apo jo? Unë e Eli. Kena ra Po gati. i, unë... Ju ikët mrej kur ikëm. Me gjithë se po atëherë kena ra. A, Po më thu mu. Po, harrova që ishim bashkë. Harrova, Seriozisht. Qa thu ti? Prit herë më sot Si kthjellohem. ke mirë, apo? Kush që është? Unë, zakonisht, 6:30. A je zgjutesh? Po pre, po ta pi edhe kafen edhe jam më më i kthjellët. Je më i- Kemi harxhuar shumë energji dje. Inteligent. Të fokusohemi çik tash. Po. Mr. John Smith. Ku iku doktor Adha Mud. Refiku? A. A. Qa do? Ylli unë? Tage, vita vi pi reston vi. Tage, vita vi pi reston vi. Eli! Vita vi pi reston vi. Gati kafja, Eli! Vita vi pi reston vi. Tage, vita vi pi reston vi. Tage, vita vi pi reston vi. Mirëmëngjesi jetat e mia, mirëmëngjes Lian, shpirti babit, mirëmëngjes Vesa. Ku ki lalit vete ti që e rrit? Mirëmëngjes mami, babi, nona, Jona, Emi, Aldrini, Tane, Lola, Eni, Mirel, zemra ime, Adani, Matini, gjithë ju dua, gjithë, gjithë, gjithë. Idi, Keni, Eda, Landi, Suela, Gerta, Deni, ju du të gjithëve. Love you guys. Mundohemi t'ju bëjmë krenar, po s'të len ky zotëria. E më Tjera, se? ke bë gabim, thot. Qa gabimi po? Kjo është Eli. Një bjonde e ka shtëpia, Një bjonde natyrale. një bjonde natyrale. Po Riku, ku iku? Suedeze është. Ku iku Riku? Riku iku te fiku. Bo mos ka shku në banjë më lek. Qa qefi? Qa qefi që s'kam vrap, do me thonë. Ti çfarë do bësh sot? Unë do iki qik tjero. Çfarë do bësh? Çfarë? Qa si gjë? Si sa i madh. Po jam nusja unë, e, nusja e shtëpisë. Është një film për qesh që shkoi njoni me bebe, ish grus vet që kishte mbledhje me OKB-në, ish gruaja vet, ishte kështu deputete suksesshme. Edhe i shkoi thot kam një gjë për ty, thot. Edhe ajo qa është? Në sy të gjithëve papës e gjithë. Edhe i sjell një çun të vogël, ky është çuni jot, i thotë. Edhe ajo, unë kom fëmijë, apo çuditet. Si e ka emrin, e kam gjithë emrin tatit, thotë ajo. Kështu edhe ti me Esterin mas 10 vitesh. Kam gru. Tashi me atë kartelën, si, ça, ça mund të blejmë atë? Dhe jetë si tolona. Jo, kjo është kartë e identitetit. Kush kapet pa këtë, do e penali me një taksa. Kush kapet, jo. Në rajon, te fakiri. Jo te fakiri. Po do bëjmë që korrupsion, se... se... Ma, ça kohë e bukur, o zot. Super. E, po më lage që i çova të gjitha gjakoventet, kam nejtë vetëm me këtë. Kujtojnë njerëzit fukara. Po, që më thë, kujtojnë njerëzit, që ne rrimë zbrazë gjithë. Gjyna. Po, për atë përshtypjen tjetër që kena rrëshkit, e kanë gjithë. Që nëse kemi rrëshkit, Atëherë, s'ka problem. Na falen gjitha këto. S'ka gjë më të mirë zëmë në zbath. Po pa shapka. Gjumë lale si ka ra, si rash u zgjova. As maj men fare. Maj men deri ku fikën dritat. Vetëm se vonë që kena çu. Vonë? Si ka shku, po. Si ka shku dielli. Vonë. Sa të bukura i kisha ato kongët më. Kam, unë s'e kam pas asnjëherë, kështu, si... Synim. Një, jo, i kam përdor për kongët e mia, muzikën time kam përdor për faqet e teatrit, për, jo, gjithë ato, nga 3-4 nga ato që Nova dje, unë ke shfaqja e parë e teatrit diasporit, që bëm me Marizën, Marizën Ekonomi. E, lage. Burrë e grua, mish e thua. Po Marizës, që bëne? Mirë, sa? Shumë gocë e mirë, sa? E këto dy dhe nga kjo faqe tjetër që të më shishëm. Këtu. Po kjo është mi tashi u zgjove dje? Qa ti për që ishte sot e esterit? Se për zotin nuk do të Po? Gjithë trupin. Qa e pas në zgjove në pesa? Po jo me jo, që pesë. Po, që nuk zgjohesha do. Po këtë i. Po më vonë, vonë këna Emocionata. Jo, ma lari që ku kam emocion. Vonë kemi flet me thënë drejt. Unë. Unë do flet, s'ke qa bo. Basta do bësh living. Nuk ke asgjë të living. Tani në duhet me u nda nga dy punë. Po, atë do të thosha. Do t'i fusësh një fshesë living, S'ka asnjë gjë, te kuzhina do jetë mama. Edhe i shtupte apo do Shkoj edhe nga dielli u. Na fusi edhe ne. Pastaj të bëj. Po. Që la gjithë dhe çupë çupë me gova. Di që. O Ester. Kam një dëshirë. O njashe. Si nusja e shtëpisë që jam. Kur ta sjell çfarë gëzim. Do të hajmë drekë atje, fare këtu. Te njëshi. Mre. Po. Mos ha me punëtorët ne me këto. Qa fleti të që? Një parasysh dhe Sklavja Izaura. Kam qenë një film. Jo. E ke parasysh ti? E mame në Po, si jo. Sklavja Izaura. Erdha ja. Ti s'ke cigare, jo? Jo, jo. Normal. S'maru mbrëm. Thank you. Elize. Faleminderit. Ju marun gjithve mbrëm? Elit po. Kurse unë s'e kam. Unë i kërkova Limi cigare dje? Limi tha mirë, tha. E them unë, po Pastaj ka Alba. S'kam, unë, Alba, jo, më tha mu, ti mor Alba, se unë s'kam, e mirë. Erdi Alba me madra, e desha nga Limi. Po, është deli që nga ajo atmosfera atje. Që ka koha për det Dhe i sot. dritë e bukur, kur fiken dritat, i futemi të nezë në qirive. Kuptohet, ke divani aty ishte shumë më bukur. Nga të betonte. I gjon divani, e vuna dhe komën më në fund, si që e kom Ashtu, njërën këmbë lart, ë? Si për... Ashtu po. Tash, Një këmbë lart, njërën Sa më vetëm. mungon të ky krevati i gjota, ve, kom, a, kom pas edhe valigjet në gjithë, pa ato lëvizin direkt. Rrrt. ajo është, po menosha, tash. Ta japi me qera për gjithë ato që flejnë me i kom si për kështu. Unë s'pes më flet në këmbë. Edhe me ulë në tokë, me u mbështet të këndi, kështu maroj. Ja ka morë më për shtëpi. Pse kemi? Kemi shtëpi. Si s'kemi? U bën 40 ditë më jo. Sa është data? 40 ditë vëllai. Sa është data sot? 10. Sot, a? Sot bën 40 ditë. Sot është 10. Ha? Unë sot është 10. Pas nesër ka të lindjen Vesa. Si e Pas kam nesër unë- me 12? Me 12. Ka dhe burri hallës time, e ka dhe nesër e ka baba im. Edhe ti sot në e ka maj një paska. Nga familja po. Unë në maj kam. Kam bëjt se më me kush e ka. Ë? Kur e ke ti? Jo, në maj kam them shumicën e njerëzve që Edhe unë goca. kam Shtëpisë. 20. Kam. Unë i kam të gjithë, plak, unë majin e kam kështu. I ditë po, i ditë jo, ditë lindje. Ja, unë prill. Se është dhe një kështu. Po, dema kam shumë në shtëpi. dem, po. Mamën Maji e kam është dhe dem. binjak. Po, Gjysa. pas 21 e 20. sipër. Po, 21-shi, unë e kam gocën me 20 maj, të voglën, është demi. Dita fundit. Çunën e kam me 29 pastaj. Maj, e pas ke binjeqër. Binjak. Binjo. O, bo, bo, kaptina, sa po më dhëm, bo, bo, bo. Ke pi shumë mbrëmë. Po, të një të shpiva unë. E miksove, e laj, e miksove verë, birë, Po një gotë isha. ajo koktejli pastaj. E miksove. Ajo bira në fund. Në birë në fund. Një milion, një milion, një milion, të ndërfnjere. Po jo, kemi rënë vonë, duket, nuk e di. 3, 4, 4. Me këtë do atë carohemi sot. U, e kemi lo me nenën që do, do bëjmë lafë. Po. Shumë mirë. Ta aktivizojmë i qikë kotë të bërë. Është e aktivizuar ajo, ajo qik ta, ja, E di, e di, sa të po, po. vëzhgishtin E. do ajo. A dje, ishim bashkë në atë, të hongër, ë? E po dapin e lindje një. Jo. Ja, më lalit. Po është e, Po kotë kur ishte nena aty, Karikume. qa do bëjmë, qa do bëjmë, do bëjmë lafën nesër bashkë, thash. Shumë mirë, tha, për qa, se di, ta menoj. a do zihemi Për sot? punë të shtëpisë tani, na e bëjmë fjalë, ja, se di, ta menojmë, thash.